halkun diku. Historiani dhe shkrimtari Jusuf Bugjovi i ftuar në emisionin Reader të Radio Televizionit Dukagjini ka shpalosur fakte të reja historiografike që lidhen me ndikimin e të pavërtetave nga historian serb në historinë shqiptare. Ai ka akuzuar Kosovën dhe Shqiprinë se në tekstet shkollore pofusin gënjeshtra historike. Dhe sot është një problem shumë i madh sepse këtë çështje këtë gënjeshtë aty ne ka pranoj historiografia shqiptare, po flasë për këtë institucionale dhe Kosovës. Sot ata gjithë këtë thonë car Dushani, car Lazari, mërëtnia mesjetare serbe e kanë inkorporuar dhe tekste shkollore. Kjo gënjeshtë e vazhdojnë dhe tëtë në tash edhe historiografia Kosovës Shqipnisë dhe në tekste shkollore është shumë skandaloze e shetë këtë gënjeshtë serbe si një të vërtet historiki që nuk ekziston. Tutja i ka fajsuar Akademinë e Shkencave të Kosovës dhe atë të Shqipërisë, duke thënë se akomodimet politike po i bëjnë që të heshtin karshi këtyre të pavërtetave dhe dëmeve historike. Kom insistu, por vazhdimisht kom hasën kundërshtim sepse janë 2-3 arsye tilla. Historianë që udhëhesin sot për fatkeqësi të Akademinë e Shkencave të Shqipërisë dhe të Kosovës, po flasin institucional janë kryesisht mendësisë ideologjike, kanë bërë libra, kanë bërë tituj, një pjesë e tyre janë hyrë në shërbimet politike për fat keq dhe janë akomoduar shumë mirë materialisht dhe me pozicionet tyre. Po që se do të pranoj diçka të tillë, shumë libra tyre duhet të zhvlerësohen. Shumë honorare tyre, shumë që i bëjnë për tekste shkollore të duhet të rishkrushin, kështu. Kështu që ata nuk e kanë hallin e shkencës, po e kanë hallin e tyre personal. Bugjovi ka kërkuar një qëndrim të përbashkët shkencor të Akademive të Kosovës dhe Shqipërisë, ku do të trajtoheshin këto tematika dhe të pranoheshin faktet që i njeh edhe historia. Faktet dhe studimet rreth këtyre pretendimeve Bugjovi ka shpalosur në librin e tij të fundit, Dardania Antika Mesjeta, që së shpejti do botohet edhe në gjuhën angleze.